Të gjithë të fillojnë edhe të mendojnë për të marrë masa për t'u përfshirë në skemën e re të sigurimit të shtëpive nga fatkeqësitë natyrore, gjë që do ta sanksionojmë edhe në ligj. Kemi mbetur për një kohë të gjatë, për hir të vërtetës, i vetmi vend në Europë që nuk e ka një ligj të tillë dhe ka ardhur koha që t'i bashkohemi të gjitha vendeve duke i dhënë mundësi të gjithëve që për një kontribut modest të mund të jenë të siguruar nga fatkeqësitë. Dhe këtu nuk është fjala vetëm për shtëpitë, sepse siç e dini të gjithë, tek shtëpitë.